Mirdita, si çdo ditë ju paraqesim situatën epidemiologjike në vendin tonë të COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 171 raste të dyshuar COVID-19 dhe në nivel kombëtar vetëm 3 bashki kemi raste të reja. Në Tiranë 5 raste, në Kruaj 1 rast dhe në Kukës 1 rast i importuar i evidentuar në karantinën rajonale të këtij qyteti. Që nga fillimi i epidemisë deri në këtë moment janë konfirmuar 789 qytetarë, prej cilëve 519 janë të shëruar. Duke parë të dhënat, momentalisht situata epidemiologjike në vendin tonë paraqitet e qëndrueshme. Kalimi i zonave aktive në zona jo aktive për COVID-19 e ka zgjeruar hartën e të shëruarve në Shqipëri. Aktualisht në vendin tonë janë 239 pacientë aktiv me COVID-19 dhe pjesa më e madhe e tyre po ndiqen nga mjeku i familjes. Dhe për pacientët kryesisht asimptomatik po vijon monitorimi i tyre. Ndërsa momentalisht në të dy spitalet, COVID-1 dhe COVID-2, Spitalin Infektiv dhe Shefqet Ndroshi, janë shtruar 31 pacient, apo 11.4 e pacientve aktiv. 7 prej tyre janë në terapi intensive. Ky është një tregues i rëndësishëm që evidentoj faktin që masat e marra kanë bërë të mundur që sistemi shëndetësor të përballoj më së miri situatën e COVID-19 në Shqipëri, duke parë dhe nevojën e pacientëve që kanë kërkuar trajtim spitalor. Deri tani, 30 qytetare kanë humbur betejën me COVID-19 pavarësisht përpjekjeve maksimale të personelit shëndetësor. Që nga e hëna, do të kemi një lehtësim të masave, por pavarësisht kësaj Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë qytetarëve të vazhdojnë respektimin e distancimit social apo e distancimit fizik dhe ruajtjen e higjienës personale. Është shumë e rëndësishme që këto masa të respektohen deri në momentin që të kemi një vaksinë efikase dhe një protokoll të përcaktuar për trajtimin e rasteve COVID-19, prandaj vigjilenca duhet të jetë maksimale. Të moshuarit dhe qytetarët me sëmundje kronike të vazhdojnë komunikimin me mjekun e familjes për recetat me rimbursim. Të evitojnë sa më shumë institucionet shëndetësore vetëm në rastet kur është tepër e domosdoshme. Për çdo pyetje, për sëmundjet kronike apo për COVID-19 keni linjën e gjelbër 0800 40 40. Për çdo simptomatologji apo shenjë klinike kundrejt COVID-19 telefononi 127-ën, numrin e urgjencës kombëtare.